Do na duhet të kuptojmë se çfarë lloj zhvillimi është ky, miq të dashur. Ndaj do të kalojmë më një herë tek një personazh, dikur i thonin një mafiozi me emrin Lukeze si njeriu i dy botëve, ndërsa njeriu deri tani i dy PD-ve e ka emrin Semir Korreshi, i cili është me ne siç e do tradita. Mirëmëngjes zoti Korreshi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Pse mos tipi PD, son po tipi dy PD-ve. Është problemi juaj. Tipi PD do vin. Është tipi PD do vin, nuk kam ku vën. Te cila e keni fjalën? Te një PD është bërë shkak dy, da te që dun demokrate, që pa demokrate është këtë votu PD, në PD. E thua, e thua, a e thua pas njerë si kërën koke, i vjen rotull me i loj këshu. Shiko, ishe qike egrë, më të ndrejtë një sërte që jo kishë me shumë i egrë, me të ndrejtë në zgjonë për njerë, të ndrejtë gjumin për njerë, së të mëshu pengu në radhës, shiko, i egrë për ndërshëm. Pat, më mirë, Cecilia bën gjykime vetë, po kur shoh që nuk ishte komisioner, edhe nuk ka dhënë numrus, me të drejtën trishtohem. E them dik shtohem se nuk mund ta logjikoj dot dhe nuk mund ta shpjegoj dot. Që të lësh pa dhënë pa numrus, mos të japësh. Është domethënë është gjë, kjo është pjesa më e rëndë e gjithë shfaqjes që ka ndodhur. Zoti Korreshi, kam një pyetje personale për ju. A ka pasur një ndikim në opinionin tuaj dhe pozicionin politik që keni ndërmend të mbani? Në vijim, raporti i palve, grupit Alibeaj me Partinë Demokratike për zgjedhjet e 14 majit dhe atë që u detyrua të ndodhte? Patjetër. Shiko, patjetër që ka pas një ripozicionim timin. Unë për një periudhë disa muaj ore të ta quaj nuk kam qenë dakord në politikën e ndjekur zoti Alibeaj, me të thënë drejtën, për arsye se ka qenë jashtë logjikës grupit parlamentar. Në qofë se ka pas një gjë që ne ishim pozicionuar me PD-në zyrtare, ka qenë se gjykonim e ndonim që kishim më shumë liri për të shprehur mendimet dhe mendimet tona, jo të na servireshë vendimet kryetarëve. Kjo ka qenë logjika. Ndodhi e kundërta, ndodhi që zoti Alibeaj nuk pyeste më për kryesinë, ka marrë vendime jashtë në kundërshtim me vendimet e kryesisë. Ta qëma të kërësi, po dhe aty, imaginoni se ne kemi qenë gjithë dakord si deputet, si grupë parlamentar që mos të hymë në garë me dy kandidatë, po të mbështetësh i kandidatë të opozitës, pa tjetër kemi qenë logjikës që normalisht unë kam qenë logjikës, po dhe disa kolektirë që komisionerë dhe numërusët pa tjetër të jepën kandidatëve, si që unë kam bërë lushin, komisionerë gjithë i ka vendosur të që e më bashkëfitojmë ose kandidatin, ne kemi shkryrë strukturët e tje, në sensin që nuk ka logikë që mos të vendosë të i kandidatës dhe pjesët e komisionerë. Po ashtu dhe numërusin për kryetar partije, nuk mundet mos të kishte kandidatës e s'ka logikë me njëzit e vetë. Më rëndë, i ka numërë gjithë votat e partijës, gjithë njëzit e ti të bestuar, të gjithë ato që më takonin mua si për të kaqëm si për dëzëtarës ligjerisht, i ka marrë a i dhe ka vendosë a i, pa tjetë që është firmos për nesh, po nuk ka pasu logikë su kështë a firmos, e shpar ideja që ne duhet bëm më të mire, pra nuk duhet kemi këto që jo vë këte komisioner i që të që ka dash, vetë neve ki vendosur vetë në sigle dhe vullë, pra kemi lënë hapsirë dhe, kjo që është bërë Tiranë duket absurde, po ka ndodhë këshu, sepse është tragike. Nuk mund t'jesh ai që mazokisë ndërë në këtë lloj pike në sensin me demokratët, se fondi e fare për këshillë ka luhum demokratët, dhe që nuk mund të mendosh që një majt të mund të numërë në votat e tua. Thashë, logika gjithë deputetet e qenë këshu, grupë parlamentarës qa, ne kishim njësë një njësje, kishim njësë një diçka tonën, që sot mund të kryenim për shkarkimin e zotë rëkonim shkarkimin e zotë nga lërë bërë nga grupë parlamentar, pasi dhjetë që ka procedura ligjore për të bërë që të bërë me të për kryetarë për dhe, por si grupë parlamentar ishë një pjesë e mirë e deputetër, kështë e majnë njësëm, që fillu dhe grumullimi firon për shkarkimin e ti. Kjo ndodhë, ndodhë që aji e kykoj, ose në e morin koj një ditë për para, kërë thotë me dhe ka të ndërheqë. Zoti, Korreshi, duke qënë se më herët u shprehet se shpesh nuk ju ka përqyër politik bërja e Zotit Alibeaj. Qëfar veprimtarie politike ka prodhuar Zoti Engelejt Alibeaj për pos faktit që i humbi tre bashki opozitës më të madhe në vend gjatë këti procesi zgjedhor dhe për pos faktit tjetër që emëroj veten si nënkryetar të Partisë Demokratike?
Dhe një pyetje tjetër, e prisnit apo nuk e prisnit këtë vendim të Ali Beajt? Shiko, po të rekonim, ne unë njof të dy, si më dhe njof, unë e di kokë forcin e ti, fatikisht po të rekonim në vengullin, me do edhe në basës e jepte, por ka për një logik të vetën, se më një drejtën në këto të vjetë nuk është prodhuar politik, kjo për dhe që shuhet rezultare nuk ka se ka prodhuar politik, politik në sensin aktive në qytete, që të ngre strukturat, të ketë njëtë me strukturat. Kjo nuk është bërë realisht, ka pas, kjo ka qenë dhe antikapi me ma, po shikosh pjesa e rithemelimit ka strukturat, është ristrukturuar, nëse pjesa jonë është më pak e ristrukturuar, me të drejtën, ka ngrirë ato strukturat e vjetra pa bërë një reformim, nuk është se kemi kërkuar, kemi bërë këtë gjë. Përse e përket pjesës tjetër, aktive, dhe themi që gjithë grupë parlamentar realisht ka bërë disa është përballur realisht për komisionin. Te kjo pjesë nuk mund t'i mohoj, por nuk është vetëm e tij, por është gjithë grupi parlamentar. Domethënë është kontribut i gjithë grupit parlamentar. Po mungesa një PD dhe pjesa tjetër ku ne, ku unë nuk u pajtova politikisht me të, ishte që ne realisht do të bëjmë një ftesë zyrtare zotit Berisha. Ne do të shkonim, të takonim dhe realisht gjenim një konsensus për të me një kandidat. Unë e kërkova që Partia Demokratike mos të hynte, mos të bënte kërkesën se ftesën në përmjet të ekranit televizori. Nga dalje jashtë atyre takimeve tonë në grupë parlamentar, pash me kresim, por kërkova që një grup iniciator, si jo vetëm unë, për disa deputet, Turata Qupi, Dashnor Sula, kemi qenë Gazmend Bardhi, e disa tjerë që kanë kërkuar në mënyrë që shkot kishin negocime me palën tjetër. Mos rreshin negociata se për hir demokratë, çka qëllimi ishte në qoftë se ne do dilim me dy kandidat, unë isha i sigurt dhe kisha thënë edhe te ju pavarësisht se në moment fushate ne do të thoshim që do marrim kaq bashki për por realisht e ndjeje që nuk do fitonim dhe nuk do të ulë pak frymën e fushatës, por kam thënë më parë se fillon fushata që ne me dy nuk fitonim. Logjika ishte që fituesi vetëm do ishte Rama, atëherë pse do të ishim bërë pjesë, do të quheshim pengjet, shitur e tjerë më radhë ajo që ka ndodhë gjithë gjithë sa kohë me demokratët janë shamë një e tjetër. Dhe logikëm qonë që ne do të provonim çdo gjë, nuk ka në i turpi matë që, po me shkoj edhe unë, po në delegonin, shkoj edhe unë e takoj e Zotin Berisha, nuk ka në i turpi matë që duke si uli, ase u pse partia zyrtare për shkojnë atje. Po atje, sepse atje, a i kësim është të matë demokratët, dhe do verim, nuk ishte, unë e gjykoj, nuk e kisha këto komplekse si sa i mirë, pasaj tjerë, i patë të komplekse, unë e dje shumë mirë që e bëra kështu ishte sa për të largohen, sepse e dje që Zoti Berisha nuk pranonte kurrë negocim nëpërmjet televizorit. Shiko, unë ne themi që ajt pajtohet tipo deshë bëj çfarë dush. Kështu nuk quhet negociat, nuk është e ndershme, do të thënë nuk e don me negocime. Dhe që në atë moment unë s'kam shkuar me nëpërmjetet e realisht e këtij grupi. Pavarësisht se ka qendrimin tim, po nuk kam shkuar më për këtë arsye. Sepse më zhdukur që çdo gjë është bërë për shtyrë faqe edhe brenda nesh, po në vetë vete nuk kanë dashur një bashkim demokrat. Ne kuptoj. Ndërkohë, tani më duket se kur i është hapur rruga rikthimit të Zotit Basha, ose pengut të Ramës. Unë nuk jam për një rikthim Zotit Basha, nuk do të mbështes një rikthim Zotit Basha, nuk do të jem... Për si mund pengohet, Zoti Koreshi, ndërkohë që nuk ka asnjë lidhje me vullnetin e demokratëve, mbi gjitha duke pasur parasysh dhe atë video skandalin erotik të takimit me Ballën. Sa qofse të do të quajmë video skandal erotik sa pornografi kemi në kafën e parlamentit. Ti shikosh buzë me buzë gjithë deputetët opozit. Më dhe nuk i na çudit kjo në të kjo pjesë, por më çudit fakti që një dorëheqje drejtpërdrejtë kur realisht nuk ka ndryshuar asgjë, po të kishte një thritje të popullit jo burra se po nuk e duhet vish pa tjetër, po unë nuk mendoj që ka arritu këtë pikë, dhe unë mendoj që është më keqë se kjo pikë nga qiku, nuk ka arritu, nuk shorë rritet kota. Unë mas me kudin e lushnjës dhe divjakës, po të temë që do këtë e ato që thurë, në sensin që nuk e shohin si pritëshmëri, si njëri që mund të risjeve. Unë, a duhet të jemi pjesë e PD-s, pa tjetër, dhe Zotë Elibe, Zotë Luzim Bash, atë gjithë që janë, pa tjetër, se kanë mbështetës, kanë bërë njerës, kanë prodhur njerës politik,
kanë absolutisht kanë mbështetës, por do të rrim deputet thjesht në këtë moment, do t'i hapet për mua, do t'i hapet, duhet ketë njëre para njëre, çdo nisën, çdo gjë, çdo tentativë për të bashkuar PD-n. Çdo tentativë për gjetë kryetar me zor, për mua është mohbet koti. Ne ka treguar këto 2 vjet që nuk prodhoi të politik deri këtu ishim dhe nuk mundë se është më dhe në duhet gjimë zgjidhje për demokratës, ndryshe 2025 do të jemi më keq se sa. Duket se një zgjidhje për këtë çështje. Patjetër, patjetër. Unë nuk do ta votoj Luzim Bashën, nuk do të jem për krati, nuk do ta mbështes Luzim Bashën nëse provon të rikthehet. Jo as për ta gjykuar, por mendoj që nuk i bën mirë në këtë momente rikthimi i tij Partisë Demokratike. Zoti Korreshi, një zgjidhje duket se ka dhënë dhe antarja e Komisionit të Ri Themelimit, Edit Harxhi, e cila është shprehur se misioni mbaroi tashmë dhe i ka kërkuar Jurita Tabakut dhe Gazmend Bardhit që të çojnë vulën në Selim me qëllim ringritjen e Partisë Demokratike. Mendoni kjo ju se Tabaku dhe Zoti Bardhi do ta bëjnë një gjë të tillë? Tashi, ka një përgjigje pozitive për këtë kërkesë të zonës? Tani doli të përgjigjem si sa i mirën ti, unë pash përgjigjen e Evi Kokalajt Edit Harxhi. Tani na lini rahat me këtë mohbete, sepse realisht, po të shikoni përgjigjen që ka për Evi Kokalajt me Edit Harxhi, shiko që ka një problem që duhet të them, sepse nuk është e kaq e thjeshtë që të kaloj vura dhe kaq. Në gjykimin tim, gjithsesi, se për mua ta marrin vurën nuk ka asnjë problem, por ju e dini shumë mirë që një pjesë e strukturës nuk janë përfshira në proceset e Zotit Berisha. Ka nevojë për një proces gjithë përfshirës, ku të gjithë antarët e Partisë Demokratike të garojnë, sepse nuk janë përfshira ata në përgara. Se mund kishe shumë të tjerë që të ishin, kush po të shikoni Aurel Malko, po të shikoni Fisnik Gjose, e fillimisht kanë mbështetur, kanë qenë pjesë e Partisë Zyrtare. Pra, që du të them të kjo pjesë që ne duhet garojmë, pra duhet këtë një proces, tani, Zoti Berisha, për hatër të gjithë që ka ndodhur, duhet rihapi një proces përbashkues, një kongres përbashkues, pa tjetër të marrë vullën si nuk ka asnjë problemi, por duhet këtë një proces dhe një palë zgjedhje të tjera. Pra, në qofë se themi që gjithë duhet qëndojmë, që nga Zoti Berisha është i pari që du të apë këtë punë, në sensin që të gjithë demokratët duhet të rigarojnë. Pastaj është e nevojshme mbas këtyre zgjedhjeve, mbas këtij rezultati, jashtëzakonisht jo premtues për zgjedhjet e 2025-s, u mendoj që do të ketë një proces në gjithë Shqipërinë, ku të gjithë demokratët me logjikën që grupet parlamentare të bashkohen, me logjikën që PD-ja të jetë në një, të garojnë, pra të ngrihet një komision, jepet mundësia që të verifikohet edhe nga një grup parlamentar, pra të dy grupet parlamentare, ata që mbështesin Zotin Berisha dhe jo, të keni një komision që të merre me këtë proces deri nga fillimi deri në përfundim. Vendoset kryetari me gar, edhe një herë tjetër nuk ka si gjë të keqe. Kush do garon të rishikon dhe kush e ndjen veten fitues garon, rigaron, nuk ka si lloj pozicion. Pra, për hatër të gjithë situatës, u mendoj që duhet të ketë një ri proces tjetër. Pastaj ka pas procese mas zgjedhjeve sa dush, sepse janë shkarkuar kryetar, kanë marrë përgjegjësi mas një situatë dhe unë mendoj që e gjithë PD-ja, të dyja palët e PD-s, janë përgjegjëse, pavarësisht vjedhjes stratosferike ato që kanë ndodhur, ato makineri, hajdutërie, se këta nuk pyesin dhe të fungu plerave ka qenë funksion të fushatës, kjo nuk diskutohet, nuk i hiqë një presje që apo ndodhë dhe që kanë ndodhë dhe, por ne kemi fajnë tonë, sepse e njëta gjë ndodhë dhe 2021-in, por realisht i kemi bërë balë se kishë një tjetër frymë. Kësa radhe me për dy për dëndara nuk kishte frymë sepse nuk në mbështeti pjesa kritë dhe nuk në doli të votoj. Unë mendoj, në qofë se duham realisht të bëjmë qështën e vullës, qështën deri, unë them që duhet këtë procese gjithë përfshirëse në PD. Procese gjithë përfshirëse janë rigarimi, pra rizgjedhjet e gjithë strukturave, që nga kryetarët e seksioneve, grupë seksioneve, sepse realisht janë fiktive, nuk janë bërë, unë e kam thënë gjatë gjithë kohës, janë vendosur emra, por nuk janë bërë garë. Kryetarët e grupë seksioneve duhet vendosen edhe një herë në garë me gjithë ata të tjerë, ata që ishin dhe ata që erdhën, patjetër një të garojnë të dy me një tjetër dhe dy mendime ndryshe, një jetë kryetar, tjetër kaloj sekretar. Pra, të jenë gjithë përfshirës që të kenë mundësinë të themi ose të kenë mundësinë të shkojnë te Partia Demokratike, sepse kompleta mbledhja kryesisë ku do vë kjo pjesa tjetër. Për shembull, të marrë në Lushnjë,
Bashkë Fitoj mori 5500 vota. Dakor? Kurse Partia Demokratike mori 3100. Pra 2500 vota më tepër. Tani këta 3100 vota nuk i duan përfshir te këto struktura e Partisë Demokratike. Njëtin gjë që i marr edhe 6 mars. Pra janë fakte 3100 vota gjatë gjithë kohës. Tani nuk i duam ne këta njerëz, nuk i ka luksin, nuk i ka pas kur partia i lirisë kaq vota. Se atë i bie që Partia Demokratike të jetë në njëjtin nivel me ne. Bashkë Fitojmë ka marrë 7 këshilltarë, ne kemi marrë 4. Trendet të cilët janë të LSI-s, pra ose të Partisë Lirisë, 4 kanë marrë ata, 4 kemi dhe ne. Pra, a nuk i duam ne këta këshilltarë, se janë, kanë qenë, për shembull, ta marrim të 4 këshilltarë, njëri është sekretari i degës, njëra është në antare kryesisë të kryetari grupë seksioni, dhe tjetë kryetari grupë seksioni dhe ishë në kryetari Partisë Demokratike dhe ishë kandidat për deputet 2009 nga Partia Demokratike. Dhe e katra është i vajzë re aktive që ka hyrë moshë re, që ka hyrë juriste, që ka hyrë tani së fundit, edhe pse është proporcioni burr grua. Pra, kemi katër realist, katër demokrat bio, të cilët po të bëjnë mbledhje kryesie sot tek partia të qyftë e Berishës, me çfarë statusi do vinin? Pra nuk do të kishin as drejt vote, as drejt fjale, as gjas do të rriteshin. Pra ndaj që është e nevojshme kjo, nëse arrim këtë, kemi arrit maksimumit. Garojmë kush dojë ty të bënë që të dunë, gjithë të futën garë. Edhe pse mendimin tim personal, kjo është mendimin personal, unë do doja një garë pa vjet kuqe, por mendimin personal do të ishte që të gjithë ata që nga, nuk kanë mbështetjen e gjithë demokratëve, ose që janë kontestuar nga një pjesë demokratëve, e mira është të mos garojnë dhe të japin rrugë një lider i ri ose lidere të re. Partia Demokratike ka nevojë për oksigjen. E ndarë në dysh, ne jemi të marruar. E qartë. Si do e komentoni të shifrën e 500 e kusur mi votave për koalicionin Bashkë Fitojmë, zoti Koreshi? A është një bazë e mirë për të filluar, duke pasur parasysh gjithë gjasat që kishte kundër? Unë të them që jo. Do të them që ka një rënje, po të marrë numrat me Lushnjën. Në 2000, po të marrë votuesi në 2021 Lushnja ka qenë 47000, ndërkohë që Partia Demokratike ka marrë 17100 vota dhe LSI-ja 2800, që i bie gati 20000 votues, po të kishin bashkë të dy bashkë, ndërsa kandidati Kserade ka marrë 13300, gati 8000 vota më pak. Po e njëjta gjë kanë marrë të dy ose më saktë dhe në 6 mars të dy kandidatët tan kanë prodhuar më shumë vota se kandidati Kserade. Jo për fajin të tij, që timi të sinqert, është faji në cilën do të Partia Demokratike. Ka pa i ka bërë një fushat, por strukturat ishin përçara të llakatura ose inekzistente në shumicën e rasteve nga të dyja palët. Pra që do të them, që ne kemi rënë 8-9000 votash në Lushnjë dhe votuesit, në që ose është votuar në 2021-in 26000 veta, tani votuan 37000 veta. Pra kupton 9000 veta më pak. E njëta gjë ndodhi edhe në. Nuk është një ndikim i emigrimit edhe. Jo, se 6 mars ne kishim 36, u rrit 1000 vota. Ka 6 marsi, u rrit 1000 vota, por unë të them edhe një gjë këtu që Bashkë Fitojmë 5500 vota kanë Lushnjë. Tani, janë të ato 5100 votat, votat e kandidatëve, janë ato 3100 votat demokratëve të Lushnjës. Pra nuk mund të qyrë, me të gjithë demokratëve të qyrë. Asë për mua, për shembull, të në gjithë tjetë, koalicionin Bashkë Fitojmë, vetëm se ka bërë qokë të Partia e Lirisë, të theme shpirt këtë, sepse nuk kanë qenë kra kandidatëve, sot ata këshqyrë kanë pas komishën e kanë kolorisë dhe ngati për këshqyrë bashkjak, po me votat e demokratëve. Unë shikoj që ata se janë përmedjes, nuk ka shpenzuar një kokër lehu, nuk ka shpenzuar as orë ndaj kandidatëve të Partisë Demokratike, dhe kjo do riparë sepse është gjyna që pa tjetër njëna duhet çdo opozitar, nuk kam lidhje me që a duhet jemi apo jo në koalicion me Lirimet, dakord jam, por në sensin që duhet rishikuar kur i jepim kaq hapësirë, nëse mund të sjem bërë pis, po pak më shumë se Ali Beja e ka ndihmuar opozitën. Jam dakord. Shiko, fakti Ali Beja pastaj është tragjik se është i vetmi kandidat që ka marrë më pak se subjekti dhe kjo është pastaj. Forse katër zoti Korreshi. Jo, ne zbëjmë do të shumë, nuk dali do të forse katër në Lushnjë këtë, por temi që... Këto e rezultatet paktën. Dakord, pra jam dakord, pra jam trishtues se po të them. Edhe po të them që kandidati ka marrë më pak se subjekti, që do të thotë që subjekti nuk e ka mbështetur kandidatin. Atë që thamë ne që
Logika ishte që mos i vini mbështesin struktura, leni të mbështesin sepse Belindi, unë kam mbështet Belindi dhe ka qëtë qëtë tjetër zgjidhjet e mia, në krahasim tjetër, po unë isha sepse shikoja tek ai një probabilitet fituesi. Pra ne nuk mund të nxjerrim njerëz të që pavarësisht si logjik si njëri jashtëzakonshëm, por për mua nuk e bënte fitues, nuk e shikoja si fitues dhe nuk kishim pse reagojmë energji kot. Zoti Koreshi, ju fatmirësisht e gëzoni kapacitetin për të distiluar mendim në dy mesazhe të shkurtra. Çfarë do i thoni sot Sali Berishës? Dhe në pas mesazhin tjetër kam për dikë tjetër. Unë do të thosha sot Sali Berishës që është i vetmi person që mund të bashkojë PD-n. Duhet me seriozisht të rikthej dhe të rrasim me urgjencë grupin parlamentar. Nuk ka më ulje kohë të rrasim grupin parlamentar dhe të vendosi piketa për zgjidhje përfundimtare të Partisë Demokratike. O bëhet për këtë muaj, se po ikën plazh, Partia Demokratike mori fund. Pra, duhet bërë me këtë nxehtësi, me këtë avull, realisht, të gjithë njerëzit poshtë e ndjejt. Pra, duhet kënë shpresë që mos të ikën ata. Po, gjithë njerëzit si... Unë po them që Sali Berisha është personi vetëm që mund të bashkojë Partinë Demokratike. E kuptoj. Edi Ramës, çfarë do i thonë ti këtë mëngjes? Përveç sa ti të lumtët. Ai jo, ti thon tikit, ai ti lumt krah, po tikit pirdhët ai me gjithë tallavaneve. Okej. Sepse realisht nuk është Edi Rama i lumt, ka bërë garnetë tallavak, gjem budallënj, unë i them ti populli, do të thosha, po do ta tregojmë në një moment tjetër, do të thosha që i shtofsh urën dhe rojet njerëzve. Po ta tregoj Barcelona, do ta tregoj privatisht. Okej. Okay. E vlerësoj e para një asnjë nuk refuzon Barcelona, ndaj jemi në presë. Zoti Koreshi, ju falenderoj për kohën. Të falenderojmë. Gjithë mirat, ju falenderoj edhe juve. Gjithë mirat.